Dhe shikues të dashur, kështu jemi rikthyer në studio së bashku për ta zhvilluar edhe rubrikën e përjavshme Mjeku me ne, ku sot kam kënaqësinë ta kem njërin nga ortopedët më të mirë që i ka Kosova, doktor Amir Veselin, me të cilin do të diskutojmë më shumë për deformimet që pson shpina, krahët e shumë probleme tjera që pasojnë më pasaj. Sigurisht nëse keni ndonjë pyetje eventualisht që dëshironi t'ia drejtoni mjekut, i keni numrat tashmë veç në dalje. Mirëmëngjes doktor, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem pjesë e këtij. Faleminderit edhe juve për kohën që e keni gjetur dhe keni ardhur në studio. Më ndo informacione them mjaft të nevojshme kur e dim që shumica e shqiptarëve nuk është që se ka përjetuar një dhimbje të shpinës një herë në jetën e tij ose të saj. Është e vërtetë. Çka ka kë problem doktor me nivel shqiptarëve? Po, mendoj që këtë dekadët e fundit, sidomos është faktori kryesor është njëra e tjeturit, dhe më thonë ndryshimet drastike, që i kemi pësuar në formën se si organizohet jeta gjatë ditës, javës, gjatë vitit, njëra se sa i ekspozohemi faktoreve të jashtëm të cilët ndikojnë normal pozitivisht në trupin tonë, koha e gjatë që qëndrojmë në punë, aktivitetet, të pandalura, dhe më thonë, njën faktor shumë të rëndësishëm, të cilët kanë ndikuar sot, dhe më thonë, në paraqitjen e disa problemeve të cilët më herët nuk kanë egzistuar, mirë për që tash, po balavaqohemi edhe të njëtën kohë, për duhet të merrem me trajtimin e tyre. A mendoni që është rritur numri personave të cilët kërkojnë ndihmë tek ortopedi? Po, normal që... Apo janë vetëdijsuar se ku të drejtohen? Se janë di probleme ndryshme? Është rritur numri problemeve, një prej faktorëve që kanë ndikuar është normal se edhe popullata e Kosovës ka filluar të shkojnë atë statistikën evropiane, dhe më thonë që shkolla e natalitetit është zvogluar, normal që në një pjesë më të hershme, për shkallë në vitit 1980, Kosova ka qenë populli me... në moshën më të rrë, më thonë, në Evropë, ndërsa këto statistika tash realisht nuk egzistojnë, shkak të natalitetit e vogël, normal që është rritë në numri i të quajmë ashtu i populatës njërëve të cilët janë në një moshë më të shtyrë, dhe normal që në këtë kohë dhe fillojnë këto problemet të cilët kërkojnë ndihmë të ortopedi. Okej, po cilat janë moshat që vërehen i përmende në moshë pak më të shtyrë, po a mendoni se të rritë po balafaqohen të me një valë të problemeve, sidomos nga deformimet në shpinë dhe në krahë? Po, unë mendoj që mënyra e tjeturit, ajo që e përmende, është një prefaktore dhe pse zakonisht në zonat urbane tash kanë filluar që një pjesë e madhe popullsisë të mirët me aktivitete sportive, sidomos fitnesi, ecja, më thonë një faktor që kemi vrejtë që është rritë, më thonë numri njerëzve që merën me këto veprimtari, po me gjitha atë që e përmenda është se qëndrimi gjatë në punë, mënyra të ushqyrit dhe të jeturit janë një faktor shumë i rëndësishëm të cilët ndikojnë, dhe më thonë, në paraqitjen qoftë të deformiteteve të vonshme, ose edhe të smundjeve dhe patologjive tjera që e prekin skeletin. Po kur jemi tek profesionet, tek qëndrimet në zyrë, a keni vrejnë do një profesion që është them më i ekspozuar ndaj këtyre problemeve që i pasojnë? Unë mendoj që profesionet të cilët aktivitetin e tyre ka në ambjentet e mbyllura, më thonë jem faktori kryesor që sot e determinojnë këtë problematik. Pasa është edhe zingjirë, doktoraj, së mundeve të tjera? Ajo që kemi vrejt, kohët e fundit është se kemi një numër të matë të popullsisë me hipovitaminoz D. Shtu që gati më së të thëmë një gjdo pacient bimboshën 20 vjeqare, dytyrohemi që shpesh të lypim me dhe analizën e vitaminës D. Kjo paraqitet për faktin se një pjesë të madhe të aktivitetit ditor, personat cilët janë aktiv në punë, e ka në ambjentet e mbyllura. Ju ekspozohen shumë pak rrezeve të diellit, dhe të njëjtën kohë, dhe më thonë, shumë pak marrin sasi të vitaminës D gjatë ditës. Kështu që ajo normal që ka ndiku shumë në paraqitjen e problemeve, sidomos lodhja që është ekstreme të disa grupet e profesioneve, kështu që shpesh ne detyrohemi që fillojmë të t'i trajtojmë. Po ashtu kanë filluar të paraqiten edhe këto llojet e lëndimeve të moshat e shtyme që ne i quajmë si fraktura patologjike për shkak të kualitetit të dopt, koskor, dhe më thonë vitamina D, po edhe problemi moshë të porosë shumë efeksuar. Ndikon vitamina D, doktora, po jo të zhvillimi e shtrave?
po ndikon. Zakonisht ne preferojmë të moshat të caktuara, që sidomos gjatë sezonit vjeshtor dhe dimror të merren një dozë të vogël të vitaminës D, sidomos muaji tetor deri në mars është ajo periudha ku ne preferojmë që personat të cilat janë aktivë dhe të cilat janë shumë të mos ekspozuar, do të thonë vitaminës D, janë të detyruar nga pak të ndihmojnë këtë pjesë. I përmende, sidom njerëz që janë të ekspozuar më shumë, sidomos ata që qëndrojnë ulur gjatë në zyret e tyre, po ndoshta kemi shikues që thotë, po çfarë më bëu doktorë, kena çështë punën, duhet më punu, a ki ndonjë këshill ose diçka nga jeta e përditshme që ka praktikuar ndonjë pacient dhe i ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë? Po zakonisht është preferuar që të mos qëndrohet shumë gjatë në një pozitë caktuar. Okay. Për shembull, karrige është normal një faktor që ndikon në paraqitjen e lodhjes muskulare, problemeve që paraqiten me shpinë, me qafë, me pjesë tjera të ekstremiteteve, kështu që preferohet që, domethënë, të bëhen ato pauzat mes punës. E di që njerëzit kanë nevojë të punojnë dhe të qëndrojnë një kohë të gjatë, mirë, por megjithatë duhet të gjejnë një formë se si të adaptohen atë formën e pushimit të pjesëve caktuara të trupit që të mos ekspozohen në një kohë të gjatë, domethënë, një formë të detyruar të qëndrohet. Qoftë në këmbë, qoftë në karriga apo kur duhet të shqetësohemi në këto raste? Zakonisht kemi pacientë që shpesh vinë dhe ankohen në dhëmbje të nyjeve dhe stërlodhje. Dhe të regojnë se për çdo ditë, dhe më thonë, lodhja vetëm vjen e shtohet. Shtohet. Shtu që ne në këto raste i bëjmë këto analizat dhe egzaminimet shtesë për të parë se si është gjendja. Mm-hmm. Kemi pas raste për shemëll, sidomos personat që punojnë në për banka, që qëndrojnë një kohë të gjatë, dhe më thonë, kam pas një... Ullur dhe mbyllur, a? Mbyllur, kam pas hipovitaminoz D, cilë është dashtë të trajtuat, për shkak se pacienti shpesh ka artë me stërlodhje dhe nuk ka mund të vazhdojmë më punë. Përveç vitaminës D, normal që në këtë mosh, për shkak të mos u shyshmëri së mirë dhe faktoreve tjerë, si që është obeziteti, për shkak mos aktiviteti, paraqiten edhe probleme tjera që përfshin qoftë shtyllën e kurrizit të njëjt, do të thonë janë këto deformitetet e fituara më vonë, të cilat realisht nuk janë skolioza, ndër po janë forma ne që i quim posturale, do të thonë për shkak të pozicionimit. Fillojnë, do të thonë, shtylla e kurrizit të kthehet në pjesën pak përpara, fillojnë lodhja, dhimbjet e shpinës. Po punon jeta si gërba. Po. Normal që ajo është edhe e lidhur me faktorin e ushqyshmëris kockore, që shpesh, domethënë, e vrejmë, si të mos mbi moshën 50 vjeqare, pacientat cilët kanë filluar, domethënë, të fitojnë edhe deformitetet të vonshme të cilat më herët nuk kanë qenë aktuale. Okej, doktor, du me fole për qëtë gishtin që na u ka deformu shumicës për shkak të mbajtjes së smartphone-ove. Qysh e komentoni këtë pjesë? Po, është faktor mekanik, realisht pozicioni i gjatë i telefonit në atë pikë fillon, dhe më thonë, edhe të shkaktoj lodhin, ashtu, të shkaktoj edhe lodhin e gishtit, edhe një të nkohë shkaktoj edhe një deformitet. Gishtit, dhe më thonë, dhjetë të ankonisht të dhjetë, ashtu. Ka edhe pire, parestezionin e i qujmë, dhe më thonë, edhe pacienti normal nuk ndjetë rahat. Kjo është një trend global, të themi, jo vetëm në Kosovë, është një problematik shumë e madhe për shkak të ekspozimit edhe mënyrës së punës, aktivitetit, rrjeteve sociale, më thonë, është një faktor që ndikon gjitha nga pak. Ta kemi parasysh edhe të fillojmë të mendojmë për këtë veprimtari, sepse normal që edhe të fëmit është vërejt, më thonë, se kanë tash disa ankesat të cilët nuk kanë ekzistuar me herë, si dhe mos përshka qëndrimit të gjatë, ekspozimit dhe informacionove të ndryshme që i marin, më thonë. Po, cilat janë dalin pak e të fëmijët me qenë se keme kone kufizuar dhe shpesher janë prindrit ata që shqetsona, sidomos për deformitetet që pësojnë fëmijët në mosh ka që të re, doktor, shonë një numër të malë të fëmijëve, përveç që balafaqon me pesh trupore, po besoj që nuk janë gjithë nga ushqyerja mirë, është një farë deformiteti që ju shfaqet tek pjesa e qafës deri tek fillimi i krahëve. Ato që quajta më herët janë këto format posturale, dhe më thonë, nuk janë deformitete reale, që janë, sepse deformitetet e lindura zakonisht pasohen me një defekt të cilët ne e gjejmë shtyllë të korizit. Ndërsa format posturale janë format për shkak të
pozicionit të fëmijët janë shumë aktuale, sidomos kifozat. Kifozat, do më thonë, janë lakesa për para, përshka se skolioza është deformitet tridimensional, por kifozat, do më thonë, janë shumë aktuale për momentin, edhe bashkë me këto kifozat, do më thonë, vrejnë një hipotoni ose dopsim muskular që është jashtëzakonshëm, fëmijët janë jo aktiv, do më thonë, përshka pozitës së detyruar gjatë të qëndrimit, nuk e kanë atë tonusin muskular, aktivitetin, zhvillim, nuk luajn shumë, shkak se, domethënë, gjatëtarë në ditës janë inaktiv duke ju eksponuar, domethënë. Çka ju propozoni prindërve që i shuojnë fëmijët se veç është duke psuar? Tash realisht duhet të bëhet një plan program që unë nuk thëmë që to alargojnë krejt për shkak se sidomos moshat mbi 12 vjeçare tash janë kogjat të ekspozuar ndaj shoqërisë, kontakti, komunikimit, mirë po të bëhet një orar për shkak të qëndrojnë një ose dy orë, të marrin ato informacionet e nevojshme, normal që, du më thonë, pjesa tjetër nuk është e nevojshme të këfëmijët që t'i ekspozohen, më thonë qoftë telefonave dhe këtyre mjetëve tjera. A kanë kohë për ta reguluar? Kur bëhet vonë? Për çfarë moshe po flasim të këfëmijët? Realisht, në vendet të zhvilluara, ky problem, më mendoj që është i reguluar, për shkak se ata kanë marrë masa të mahershme. Zakonisht, kam parë disa emisione që në shtetë se janë të zhvilluara, dhe më thonë, kryesisht e kanë të reduktuara dhe kohë në internetet, dhe njëtë në kohë, dhe më thonë, shumë pak ju ekspozohen, dhe më thonë, telefonave. Mirë, po tek ne ende është ai trendi që e kemi të themi ashtu një formë të pak kontroluar, dhe më thonë. Normal që është rritë shumë në numri i fëmijëve të cilët prindërit realisht kërkojnë ndihmë të mjeku të ortopedi për shkak të problemeve me shpinë, ato që përmende gishta, shpesh herë kanë edhe probleme vizuale që i takoni oftalmologut për shkak të ekspozimit të gjatë, dhe më thonë, të informacionëve dhe problemeve që lindin në ti. Për fond, cilat janë problemet e shpinës që nuk mund të korektohen asnjëherë? Apo ka shpresë për të gjithë? Zakonisht, të skoliozat cilat kanë egzistu qysh në femiria e që më vonë fillojnë të bëjnë probleme, janë më pak të korektushme, edhe pse sot të thënë të drejten, nuk ka pjesë të trupit që nuk mund të inështrohet qoft intervenimeve kirurgjike dhe cilet mund të korrigjohen, mirë po ato që e përmenda me heret, në fokusin më të madhe kisha është hipovitaminoza D dhe osteoporoza që ka filluar të jetë shumë aktuale në populatën tonë. Këto janë dy pikat kyqe, dhe më thonë, me cilat edhe po fillojnë, dhe më thonë, problemet. E thash për fund, po harua me ta bëdhe një pytje për korsetat që i përdorin. A ka ndo një efekt pozitiv, doktor? Zakonisht, korsetat të moshat e rituna nuk preferohen, përshkak se ato janë gjendje definitive. Dhe më thonë, deformititet nëse egzistojnë në shtyllë të kurizit, ose në pjesë tjera, ato kanë qenë deformitetet që kanë egzistuar qysh në femiri. Dhe kryesisht bi moshën 18 vjeqare, ne nuk preferojmë korseta përveç në raste kur ka dhimbje të shpinës dhe pjesët të saktuara, kur vendosim këto korsetat e butë që e quimë, të cilët janë të përkoshëm, dherëse të trajdoa që e problematikë. Për ndryshe, korsetat të moshat e reja, dhe më thonë, të fëmijët janë shumë aktuale edhe kanë një rëndësi shumë të madhe, dhe më thonë, për rritjen normale të fëmijë. Mi shumë, doktor, falënderit shumë që ishit sot me ne në rubrikën Mjeku me ne. Shpresojmë që do të kemi përsëri për ta trajtuar edhe një temë tjetër, me qenë se dim se dhe ortopedia është një det i sëmundjeve, i shërimeve. Falënderit, ajo që është aktuale, normal janë edhe lëndimet sportive. Për të cilat që është një temë që shumë rëndësi, sidomos të moshat e reja, për shkak se kemi lëndime moshave shumë të reja të cilat duhet të fillojmë të mendojmë të parandalojmë. Pa tjetër, do të aflasim edhe këtë temë, po sot e kishim të kufizuar me kohën. Faleminderit.